Burime në Kosovë kanë siguruar një plan dokumenti të prezantuar nga emisari Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak gjatë takimeve me presidentin Vjos Osmani dhe kryeministrin Albin Kurti. Në këtë dokument janë 12 hapa që duhet të ndërmerren nga të dyja palët për zbatimin e planit trepikësh, që BE ka prezantuar më herët, e që si qëllim kryesor ka depërshkallëzimin e situatës në veri. Plani me tre pika i Bashkimit Evropian, siç dihet tani më, kërkon depërshkallëzimin e situatës në veri, zgjidhje të reja në këtë pjesë me pjesëmarrjen e serbëve dhe kthimin në dialog për normalizim të marrëdhënieve. Burime për NTV Televizion konfirmojnë se në dokumentin e prezantuar nga Lajçak, 3 nga 12 pikat janë problematike për Kosovën, ndërsa të tjerat janë të pranueshme. Por të njëjtin plan pritet që sot Miroslav Lajçak do ta prezantojë edhe në Serbi gjatë vizitës së tij atje.